Më ka ardhë mirë se kom qenë femër edhe të gjithë moshkujt që kanë qenë aty kanë thonë kena menu që s'din kur gja. Shumë në rreth pikës të kuqe. Dhe të ka qenë hera ime parë që e përdori snajperin. Edhe me qëllu qaq drejt. Ndërkohë, po përmendim shpesh që ndoshta gratë shpesher paragjykohen ose për faktin e punëve që mund bëjnë ose shihen ndoshta me një sy që nuk janë adekuatët. Unë dhe ti pajtohemi që gratë jeni për gjithçka, edhe ne edhe ju, sikur çdo individ tjetër. Që mos më quajt më andej valla feministe kjo Veronika. Por a ka interesim prej grave që t'jenë të marrin instruksione për përdorim të armëve, ta mësojnë si të mbrohen? Po, ka interesim, edhe çdo herë është ai interesim të urit më shumë. Është në akademinë tonë I2 Defense, që është në Prizren. Kryesisht aty ka kogja shumë femra që vinë. Bile ka dhe femra të mbuluara, që zdo të që du t'i paragjykojmë kërkën. Po. Edhe më ka ardhë shumë mirë që kom pas, që më ka rastis me pa dhe femra të mbuluara që janë në kërkim të sfidave të tyre të reja. Pra përshojmë këto fotografi që vinë pikrisht nga trajnimet që ju imbani. Po. Këto është një nga prej fotografive ku kemi majtë trajnimin të orek me profesoren, edhe kjo gjithashtu. Kryesisht trajnimet i mbajmë në poligon, në poligonin e hapën dhe të mbyllën. Këta për snajpere kemi mbajtë në poligon të hapër, që është në poligonin Liliria në Prizren. Është një super ekipa atje. Aty nuk i disa vrejët, është një estra që kom qëllu shumë në rreth pikës të kuqe. Dhe të ka qenë hera ime parë që e përdori snajperin. Edhe me qëllu qaq drejt, më ka ardhë mirë se kom qenë femën edhe të gjithë moshkuj që kanë qenë aty kanë thonë kena menu që s'din kur gja. E, apesha, se kur të pyeta unë Veronikë, më thaj kush po thëtë. Kush po thëtë, unë e thamë se nuk bërna vetë me thonë që po thonë, du të me thonë, okej, let me show you, që po edhe unë e mojë. Kur kanë thonë që kena menu që s'din kur gja, edhe vishë kena këshyrë me të nëzohën keqë, tash, kur flasim për mu, unë jam më deste, po thonë, hej, ka qeni qikë, qështu me neve, së mund është me marë me menë që është ka gjurë në shënjesë, dhe më thonë gjithë mund kom qenë e saktë. Ndërko, Veronika, po i shkojmë drejtë fundit bisedës, një dit e jotja shumë ngarkuar, apo jo? Po, është e stër ngarkuar, po duhet me ngarkuar dhe pak, sësë po më deli bala që kjo ngarkes. Këto nuk kjo ngarkes, a këtu e nësane që nabë dujnë ami bu, besoj që kur qohë shumë mëngjaz, javë në mvetit një qëllim që du me bu sot me mëngjaz që ta, ma ndaj tu po të bu. Dhe ju do të më përshni me paragliding, ke edhe motive tjera, do shta që... Shumë të tjera. Mund të njësësh rukëtime, nuk ndalë shkur? Ja, asën, as ju, as kërkur si shtë dashtë mund ndalë. Nuk me qenë shambull për krej tjertë. Do njëherë mbesim, jo një angazhim, japim prioritet një angazhimi, tjetërit jo... Po duhet ka njërë mija prioritet dikur?